Përshëndetje, unë jam Qëndrim Vogliqi, përfaqësues nga kompania Arco Construction SHPK, kompani që merret me projektim, ndërtim dhe mbikëqyrje. Arsyeja e aplikimit për këtë grant është pasi që në Kosovë tregu i arkitekturës dhe i ndërtimit po zhvillohet me ritme shumë të shpejta dhe gjithashtu kërkesat e klientëve janë gjithnjë e më të mëdha për projekte më moderne, më të sakta dhe më të shpejta gjatë realizimit. Ndërsa konkurenca po bëhet çdo ditë e më e fortë dhe andaj përmes kësaj, për t'ju përgjigjur këtyre sfidave, është e domosdoshme që ne t'i përdorim teknologjitë më të avancuara. Përmes këtij granti ne po synojmë që të investojmë në pajisje moderne si 3D scanner për matje precize të terreneve, dron për incizime dhe dokumentim të shpejt, ploter për vizatime teknike, nivelizues lazerik për saktësi gjatë ndërtimit, termokamerë për matje të eficiencës energjetike në objekte, si dhe laptop dhe tablet për punë dhe prezantime më profesionale. Këto mjete do të na mundësojnë neve që të krijojmë projekte më cilësore, më të besueshme, të përshpejtojmë procesin e projektimit dhe ndërtimit, të prezantojmë idetë tona në mënyrë më tërheqëse për klientët, të ofrojmë standarde të reja në tregun vendor, i cili ka nevojë për modernizim dhe qasje më inovative. Andaj përfitimet janë shumë të qarta, sepse përmes këtij granti ne arrijmë në rritje të cilësisë projekteve, efikasitet më të madh, avantazh në tregun vendor dhe hapje e mundësive të reja për shërbime edhe jashtë tregut vendor. Ky investim nuk është vetëm për kompaninë tonë, por është edhe një hap drejt ngritjes së standardeve të arkitekturës dhe ndërtimit në vendin tonë. Andaj ju falenderojmë për mbështetjen dhe besimin.